mirë kur të jam shpirt para se më dalët ose para se takohet me melekun e vdekjes. Shiso. I dërguri Allahut ka qenë ullur me disa prej shokëve të tij. Dhe vjen Omer radiallahu me madhështinë e tij. Omer ka qenë një burrë që vështirë është përsëritet biografia e tij dhe ka qenë i fuqishëm dhe me shtat të lartë. Është ullur pranë pejgamberit alayhis salam. Dhe i ka parë disa flok të thinjura në kokën e Muhamedit alayhis salam. Në sens të humorit i është drejtuar duke i thënë shqipte ja Rasulullah. Po në formë të humorit. Dhe humori është pjesë e besimtarit, ka qenë pjesë e Muhamedit alayhis salam, ka qenë pjesë e gjeneratës më të mirë që ka pa fytyra tokës për çdo herë, duke qenë sa krypa në gjellë, jo më shumë. Dhe i dërguri Allahut përgjigjet jo në sens të humorit, por përgjigjet me një përgjigje shumë serioze, duke i thënë, na, ja, Omer, që i jebet një hudu a khalatuha, po, o, Omer, me ka thinjur kaptina hud dhe motrat e saja, momenti kur është atë këtë përgjigje, këtë seriozitet të pejgamberit alayhis salam, kur rreshtja e Omerit fillon duke pyetur o lina ja Rasulullah, do të përse o i dërguri Allahut. Përgjigjet i dërguri Allahut duke thënë fiha aya, do të në të do të është një citat kuranor, që ai është shkaktar që do të unë jam thinjur, fastaqim kama umirt. Është ardhur urdhë në mënyrë imperative nga krijuesi madhreshëm që është drejtuar Muhamedit alayhis salam. Në të njëjtën kohë i është drejtuar të gjithë pasuesve të tij, jo vetëm ti, të stëtim për çdo. Kama umirt, ashtu siç je urdhëruar, o men tabe mak, dhe ata që janë të nduar, të është besimtarët. Ky është citati kuranor që janë bërë do të shkak që të më thinjën disa flokë Omer. Çdo të këtë citat kuranor, a do të rëndëshet në zemrën tënde? Do të rëndëshet në zemrën tënde. Po imagjino do të plot do të prej musliman do të jo që nuk e rëndëshet, por asë që e dilë që është citat kuranor. Asë që e dilë që është citat kuranor. Vjen një burë të këtë nga mbejrë e Iseram, dhe i thot, o i dërguri Allah, kulli fil islami shejten, dhe es e luan mu ahadem ba'dek. Qëso, kë burë, që ka transmitimi do të më shumë se një, i thot të dërgurit Muhammedit a.s. në thuaj një gjë, një këshilë aqë më dështore, për sa që më dhëtë aqë shkurt, shumë shkurt, do të shqejt këshilë shumë të madhe, që do të pastejet mës e pës asë kënd, imaginohet. Muhammedit a.s. me madhështin e elokuencës së ti dhe autorisë së ti, ja ka përmbledhur krejt islamin me dy fjali, njësë më shumë. Unë thuaj, e men të billa, kam besuar Allah në madrishëm, thumë me statim, pasandej përqëndro. Thumë me statim, pasandej përqëndro. Mirë, sa për informat, nëse ta që pëse do të qëndro shmëria, është guri themeltar për mu dhe për ty, që dhe ti me pas rrugën e sigurt që me pas një përfundim të mirë. Shë që, dhe tura që ne do të vëzizme do të vazhdimisht, nëse shkon do të tekë ata që prodhojnë vetura, fatkesirë sot musliman me prashtim e lezis nuk prodhojnë vetur. Dhe e pyet që prej sa pjesëve bëhet një vetur, sa është numri? Numri është më shumë se 300.000 pjesë. Ti do të parafërsisht për gjithë të tjetë pjesë do të kontrolon timonin, ndrimin e shpejtësive, gazin, o përmjet tjetë pjesë një ki funksion do të vazhdimisht. Vetura si vetur është e përdorë prej 300.000 pjesëve, nuk e përfshinë shdo sen, 300.000 pjesëve. Mirë, cila është më të rëndësishmja, pa asë për që është kërju do të vetura? Këtëri. Është kërju do të është prëdhu, një raliurike është kërju, apo, është prëdhu, që njëri do të shërbej me te duke ecur, do të e fut në lëvizje. Mirë, kush e fut në lëvizje? E fut në motori. E fut në motori, që të thot, pjesa e motorit apo motori është thelbi, është pjesa më e rëndësishme në mesin e 300.000 pjesëve tjera.
nëse ka defekt motori, sot kishe pas mundësitin dhe arën të gjëmotot, parësuj se nuk jep shansë për në lëviz. Êshtë më rëndësi, mirë, a ke mundësi, që islamin me përthëku, ose me rumbullaksu me një fjali, ke mundësi, para kësaj. A përëm të dhe një shëmë të tjerë, një me bindu që mesin e juaj dhe ka do të trektarë, ka do të biznesmenë, Zotë i madrëshëm, ku ashtoft vizionin dhe bëni do të më të vërdet në ermen melu salih, në ermen salih. Njëri ju me i mirë është e i cilin, ka do të pasurin më të mirë. Mirë, a mund është në rumë bodaksu të rektin, biznesin me një fjali? Ke mundësi. Mirë, ku ti mund është më të shumë do të rektia, biznesi, është do që ka aktivitete jo 10, jo 100, po me 100 aktivitete. Trektia është do të pështë, është punë e lodhshme, jo qëtër është mund të përbëdhët biznismen apo dhe trektar, a ke mundësi që me rrëmë bëllaksu trektin dhe biznesin me një fjali, ke mundësi, cilë është e arrujme, djetarët që kanë potencuar, është fitimi, nëse nuk fiton, nuk je trektar, nëse nuk fiton si je biznismen, që kështë trektari, mirë, a ke mundësi islamin me rrëmë bëllaksu, do të me një fjali, ke mundësi, cilë është e listetare, që ndërshmëria, që do të, nëse nuk je i qëndrushëm në parimet që i ke mësuar nga kërjusi madrëshëm, nuk do të vjenesh asë një frët të thes, islami do të ka fryte, islami do të ka, ka begatit pa numërta, nëse nuk je i qëndrushëm, nuk vjel, kur është dëllimi do të sot e jemi ngrit për të falë në mazën e sabat, që t'jemi ngrit? Mirë, kur është dëllim do të mes ati cili e ka falë në mazën e sabat, dhe ati cili nuk e ka falë në mazën e sabat, nuk është pili këtu bindja, edhe ajeti që është farë duajnë, është do të obligim individual, edhe aji cili do të nuk e ka falë, edhe ajeti që është farë duajnë, është obligim individual, ku që ndrë do të, dek i pari që e ka falë, është i qëndru shumë, thumë me skatim, pasandej për qëndru, kurse dek i dyti nuk është i qëndru shumë, është i luhat shumë, është i luhat shumë. Mirë, që që do të tashë, vjenë i dërguri Allah, takohet me një sahabi, ka do të biografi do të gjërë do të këtë, kjo ka qenë të 17 vjeçar kur e ka bërë këtë pyetje. I dërguri Allah i cili u a ka mësuar njerëzve të qëta të mirët, edhe u a ka mësuar njerëzve dhe i ka motivuar që tjetë të qëndrushëm, i ka thënë këti që ka qenë do të i birësuar. Ka qësështë, ka qenë do të djali i pejgamberit alejhissalam rob, por kështu e ka thirë, Harith ibn Muhammed, do të Harith i biri Muhammedit, por pasandej është parë do të stati kërënur dhe është ndaluar. E ka përdo një pikje shumë që të dëqme i dërguri Allah. E ka thënë kështu, kejta asbahte ja Harithë, ka qenë do të mëngjes, si e zgjuar o Harithë, qëfar përgjigje me ndonë e që ka jam, qëfar përgjigje? Harithë do të ka pasë mësi me ndonë, bi khajr alhamdulillah. Shumë mirë jam zgju, do të alhamdulillah, farën dhe rinë diqonë që nësotit, ose do të me përgjigje tonë që do të i lavë, qëmonë, përgjigje të nejtë të që i kemë do të në shrekë në 21. Mirë po është përgjigjë me një përgjigje që të më rëndot nga madhështia e këti sahabijut, mendje dhe zamër të madhe. është përgjigjë duke thënë, oj, dërguri Allah, asbahtu, ke enni a asha rabbi berize, jem zhuar oj, dërguri Allah, dhe sikur se që jem duke pa arshin e mëshiruzit para syvët. Asbahtu, ke enni a ra ahlu gjenne, jetë na amunë fil gjenne, jem zhuar oj, dërguri Allah, dhe sikur se jem duke i parë banorët e gjenetit duke u kënaqër dhe duke u begatuar në gjenetit e tia. Asbahtu, ke enni a ra ahlu nërë, jetë së të rrëkhun dhe jam zhuar se si kur se jam duke i banë banorët e gjëhenemi duke u dënuar në gjëhenem. Bindje, dhe i nërguri Allah dhe këtë do të arraf të thërkëzim, e ke mësuar të vërtetin, e ke arrit me njohër të vërtetin, andaj i përqëndroho, a ka fryte me qenë njëri u i qëndrushëm edhe nëse nuk i qëndrushëm.